se teatrët e qyteteve nuk janë në gjendje të mirë, sidomos në aspektin financiar, është raportuar mjaft shpesh. E njëjti ka punte edhe teatri i qytetit të Prishtinës, Teatri Dodona, i cili ka kërkuar pavarësi buxhetore si dhe aktor rezident. Nga komuna e Prishtinës thonë se janë në dieni të problemeve, megjithatë deri më tash nuk ka pasur ndonjë përpjekje serioze për të plotësuar këto kërkesa, edhe pikërisht për të folur për kërkesat e Dodonës dhe për këshillin e ri drejtues të këtij teatri, i cili u bë publik dje. Në studio kam drejtoreshën e drejtorisë së kulturës në komunën e Prishtinës, Saranda Bukujevci, mirë se erdhët. Dhe drejtorin e teatrit Dodona, Agron Shalën, mirë se erdhët. Unë kam plan së pari të flasë për problemet, në pas do të kemi mundësi edhe të dalim edhe të bordi i ri, por me qëfar është duke u përbal Dodona dhe me qëfar po përbalin ju si menageri Dodonës, cilat e në ato vështirësi? Ta shion edhe vështirësit dhe përparsit që me gjithat i ka Dodona në raport me shumë institucione teatrore komunale. Me gjithat e kemi një objekt, kemi, do më thonë, aspektin logistik që ndroj mirë, kemi një staf, qoftë teknik, qoftë të rojë, do më thonë, këtë aspekt jemi të kompletum, mirë, po tash, të i posë parasysh që i ka angazhime Dodona, edhe faktin që ne jemi teatri vetëm Kosovë që i kemi dy skena, skenën për fëmijë dhe të mbrëmjes, natyrisht kjo shtron kërkesa tjera, sepse nëse i kemi katër teknik për vëllimin e punës, qoftë dhe posë gjithmonë parasysh që Dodona vazhdojnë me, është një për mbështetve kryesor të fakultetit arteve dramatike, sepse vazhdojnë me mbështet tradita që ka fillu me profesorin Farouk Begolli, vazhdojnë tutje për klasë të aktrimit dhe klasë të regjisë, kështu që shpeshere angazhimit jonë të dyfishtan Dodonë, sepse fillojnë paradite me skenën për fëmi, vazhdojnë deri në orë të vona, mi mbulu edhe kërkesa që i kemi të repertorit tonë për shfaqet mramjes, mirë po pashtu që i vinë ndërkohë, si do mos kone provimeve dhe kërkesat prej fakultetit të arteve të Universitetit Prishtinës për mi ndimu pedagog dhe student. Ne vitin e kalun kemi pas 6 premjera, që me gjithat ja kemi dalë të jemi një teatr që prodhan, që ju veç në aspektin kuantitativ, para 2 vjetë i kom pas 8 premjera, mirë po edhe në aspektin kualitativ, sepse kemi qenë teatri që më i pranishën për festivalit që në organizu në rajon, mirë po edhe teatri që ka marrë dhe shpërblimi shmime për punën që e ka borë. Natyrisht, Dodona e ka një frim, një shpirt e ka, sepse është teatri që i ka mbështetë gjithmonë të rritë, dhe natyrisht edhe kryut që i ka në diplomu janë të gatshëm të sakrifikuar me shpesherë me punë vullnetore, mirë po edhe me shpërblime shumë modeste punës që i bujnë për teatrin Dodona, ashtu që këtë aspekt menoj që një darja një linjët bugjetore, të tjetë një lecimi punës për me realizu shumë a letë plane që i ka Dodona, që në shumë të. Mirë po natyrisht edhe me shpërbly punën e kryuzve, prapë e themë se nuk i kemi një mundësit bugjetore si teatri qytete, si Ministria Kulturës, mirë po tjetë një shpërblim që do të kjetë edhe një knasësi prej ekipeve, regjisorve, aktorve, skenografe, kosmografe, tjërë se letë punojnë në Dodonë. Dhe deri me tash, sigur thuet, vetëm një mënyrë që po shfrytëzohet për të financuar edhe teatrin Dodona është përmes subvencioneve, që po shihet qartë që nuk është mënyra ma e mirë, nuk po del efikase. A ka ndonjë alternativë tjetër që komuna e Prishtinës në këtë ras për Dodonën mund të gjej? Po, është vërtit që, dhe më thonë, përmes subvencioneve financohet teatri Dodona saj përket projekteve që i ka. Këtë vit është ndasi linë bugjetore mrena subvencioneve vetëm për institucionet e kulturës, dhe më thonë, branda komunës që mi adhonë pak një panvarsi edhe një shumë matë lartë, dhe më thonë, për financim të institucionet kulturore. Këtë vit i kemi 60.000 euro për institucionet e kulturës. Synimi jonë është që vitin ashëm, dhe më thonë, të rritët këj bugjet. Po, një të nko, dhe më thonë, një vjetë të këshyrtu mundësin që të bëhet një linë bugjetore vetëm për teatrin, dhe më thonë, që ta kenë
pavarësin që ju nevojitet për teatrin Dodona. Më thonë për pavarësin që ju nevojitet. Tash është formu kështidli i ri i Dodonës, gjithashtu do të hapet edhe konkursi për drejtorin artistik, pasi që kemi pas pa mundur vitin e kaluet, më thonë, të hapim këtë konkurs. Dhe ga dalje besoj së bashku me drejtorin dhe me këshilin e ri, të të mundohen që gjejmë edhe forma tjera të financimit, më thonë, për mes donacioneve, që të donat, më thonë, të arrit, të hjek, më thonë, shpenzime që i ka. Pjesa tjetër është që edhe edhim edhe gjendjen e objektit, më thonë, të teatrit Dodonës, kështu që do të bëhet investime edhe në atë aspekt. Kur? Jemi për momentin duke shqyrtu linjat bugjetore që i kemi dhe besoj që pranda vitit mundet të bëhet një investim, më thonë, spaku pranda skenës. E që kjo do të thotë se, kur premtoni këto, do të thotë se i dini që me gjitha të Dodona përbalët me disa probleme. Pa tjetër, edhim dhe më thonë me probleme që përbalët dhe është në si prioritet dhe më thonë pranda komunës gjitha investimet mundshme pranda teatrit qytetit dhe linja bugjetore dhe më thonë për me lecu punën e... Që thatë se po shqyrtohet, por që nuk mund të thuani se... Për momentin nuk mund të them diçka konkret, dhe më thonë, jemi duke shqyrtu mundësin për këto linja bugjetore. Dhe mënyra se si deri më tash është angazhuar stafi, është ndryshë nga jo që kërkoni të tjetë në të ardhme, apo jo? Da kam fjallin për stafin artistik në shfaqet caktuara që janë dhënë që janë shfaqet në kuatër të Dodonës. Natyrisht, sepse është knaqësia së cilë që me posë në stimulim material që angazhuat për projektin. Në po them, prapë jam një njës gjithë atyni që kam bashkëpunu me Dodonën, sepse interesin primare kanë posë që shfoqa tjetë kualitative, edhe sekundare ka qenë kredu, ki posë parasysh në rëthonat cilat Dodona funksion shpërblimin material. Mirë po, thjesht, ndomja një linës bugjetore që është ka fillu mundo është një lemi mirë, sepse është si njëllë që me vite rritët, thunë është një. Për do dhërë nërë është mirë që është nda një linë bugjetore dhe me ndodhë që do të një shumë e caktume në brenda viti, sepse kjo shumë natyrysh që vazhdojnë me u rritë. Shpo natyrysh të është kërkeset në i kemi që kjo shumë dhe tjetë, kërkesat jonë shumë të mojo, në të thamë, po shpresat jonë po ashtu që do tjetë shumë e modhe se si vjetë, sepse prapë për këthejmë në ato ne i kemi dy skenë. I kemi skenën për fëmijë, nëse ne të ashtemi që i kemi aktorët që në rezident do donë, mirë po me gjithatë, shfoqet për fëmijë i kushtojnë. Sepse kushtojnë punimi i kukullove, skenografia, gjitha këto, nëse ne mendojnë që i kemi një komoditet, që prapë nuk është e komoditeti, sepse kemi në më shumë dvogull të aktorë e rezident që janë të nga shumë si animator në skenën për fëmijë. Mirë po prapë shfoqet kushton sepse kukula du të punohet specifike për shfaqen cilë në koncepton regjisori. Natyrisht ai du të me pësu ndryshime sepse shpesher mund me qenë majeron se nuk është pun e letë si animator me punu në Dodonë. Mirë e kujnë gjitha shpenzime që shpesher ajon atë të paparashikushme. Ne kemi posë roste kur me regjisor me leot e qena në munges budgetit i kemi gjetë alternativa. Sepse është pri konceptu krejt ndryshën një shfaqen, mirë po kjo është folë dhe koordinimi që kemi posë me mailin së regjisorë dhe normalisht aftësive të sona si një profesionist e vërtet që kam rri një tekst të njohët letërsisë botërore për fëmijë të adaptojë dhe gjithë shka të botë me kukullat të fabrikume që është foqë që cirkuj lodrave, një shfoqë që që u pritë shumë mirë, ka posë me 10 repriza dhe fakt në festivalin e pogradesit vjetë ku konkurent ka qenë një shfoqë e Francës, poshtu i Bulgari që është pe teatrove ma të njoftë atë kukullave jo veç në Evropë dhe më gjerë, ka fitu qmimin kryesor. Ne i kemi në skenën për fëmi, kemi 17 shfaqe në repertur. Ty sa shfaqe që janë shumë të mira, janë dhonë maherët, është
Vjollca Magjike, Prolla e Furtorve, ato jënë shu, sepse shfaqe Dodon nuk shumë kur. Kemi shfaqe cilat e kemi dhonë premierën para 20 vjetëve, 25, 15, shfaqe të rje që më vonë. Mirë, po normalisht këtu dy shfaqe që në shumë të mire mbume me staf tjashtë. Vjollca Magjike, që ka qenë dramatizim një veprës Trifat Kukaj, ka posë shumë staf të angazhumë dhe natyrisht pas përfundimit kontratës, u shua dhe shfaqe. Nëse do të kishte staf rezident? Absolutisht, i kishim rikëthy edhe këtu dy shfaqe që me cila do do në mburët, sepse në shfaqe shumë të mira, realizume shumë i me përkushtim shumë të ma. Me thonë me pos staf ma shumë, i kishim rikëthy, se edhe këtu shfaqe që i kemi në repertur, shumica me vite jonë adaptu. Sepse në fillim kur fillon, nëse ju vini edhe në do do në shfaqe pylli është i të gjithve, që është shfaqe e parë e do do në, shqisë është i madhë numri aktorve. Me ko, disa jonë largu prej ekipi, disa ma vonë vitet në dhejta shpërngullin, mirë, për tash kemi mbet, i kemi 4 aktor të përfshi dhe menagjerin që është i kyqe në ekipin e animatorve, sepse shpesh e rëndodh që dhe ekipi teknik, dy pjestor teknikës, du të kyqe në shfaqe, të mbajnë rekvizita, sepse nuk mundëm i përmbush gjitha kërkesat e shfaqes që i ka një shfaqe për fëmishtu, që gjithë shpesh e rëndodh që edhe me i kyqe në shfaqe, sepse nevojët janë tila, ndërsa na kemi munges të stafit për ta për t'i përmbushët. Të kërkonte shumë bugjetin një stafit tilë me i madhë? Shpresa është... Pas për logaritjeve që bëni ju? Dodona du t'a kjetë një qoftë edhe ligjen, më thirë për ligjen për teatrë, që është e limiti deri në 20 aktorë, mi për t'ashtë për thamë që i kemi dy skena, ne kemi nevoj për aktorë, sepse... Kemi një staf që punon për vitit 1986 dhe puna me kukë është kur shumë e ronë. Nuk është e letë. Tash me keqarde po e them, po natyrisht që ndikon edhe mosha. Energjia është pak ma e vogël fizike. Mirë po e kemi, jemi të lumtë që kemi një ekip i cili si animatort, është në gjendje mi aktor të ri që angazhon, mi aftësu në teatrin e kukullarve që kemi. Këton, ekipin që kemi mundet shumë me lehtësi, me aftësu aktorët ashtë. Dhe ka mundësi që Komuna Prishtinës të përkra këto kërkesa? Jemi të punu në drejtim, saj përket stafit, më thonë, bugjetin në pamundëson me marë staf shtes, të më thonë, ose me mbush faktikisht numrin e stafit brenda Dodonës. Prapë thëmë që dëmëthonë është diçka që e kemi marrë me seriozitet dhe dëmëthonë vitin e arshëm do të shqyrtohet kjo mundësia dëmëthonë për me plotësu numrin e stafit dëmëthonë që është i nevojshëm brenda Dodonës. Pra që vetëm një shqyrtim nuk ka të paktën një premtim, të paktën për të thënë se ka mundësi ndoshta të bëhet, mund të bëjmë diçka. Jo, ndoshta gjithë çfarë kërkojnë, por të ketë një ndimes në këtë aspekt, të lejohet të ketë më tepër njerëz në punë, sësa që kanë aktualisht. Si që kanë do, dhe më thonë, edhe me drejtorin artistik, ka qene pa mund shme vitin e kalium, dhe më thonë që të hapit konkurs për drejtorin artistik, edhe dhe më thonë, shqiptu mëzia për këtë vit, edhe dhe më thonë, këtë vit do të bëhet. Po, për shkak të bugjetit, dhe më thonë, ka qene pa mund shme vitin e kalium me hapë konkurs që kemi drejtorin artistik, dhe më thonë, është e njëta gjohet dhe saj përket stafit. Që do të thosë, gjithë shka është lidhur me bugjetin edhe në këta aspekt, mund të presim ndoshta kualitet më të dopë në krasim ato që do të mund të performon të Dodona, vetëm për shkak se nuk ka para. Po, kjo dhe më thonë... A ka alternativa Komuna Prishtinës që të gjejë mënyrat të tjera për të përkrahur këtë ras konkretisht teatrin Dodona? I kemi shqyrtu, dhe më thonë, edhe mundësi tjera për momentin nuk mundemi, po kjo nuk do të thotë që vetëm është duke e shqyrtu, dhe më thonë, mundësia. Që atë moment, dhe më thonë, që e shojim të mundshme, kemi e shtym për para që të plëcohet stafi. Po është një moment i pa njohur se kur do të mund të ndodhë. Edhe, dhe më thonë, prapë edhe soj përket onës financiare, në gjdo aspekt, dhe më thonë, e shtym që ta gjejmë një zgjedhje. Jo të mbetet diçka që merë kohë shumë gjatë, që shka marë diri më tash. Më thonë, jemi duke shty që
se cilat probleme që i ka Dodona, edhe institucionet tjera, ka dhe më thonë, edhe në prej institucionet tjera të kulturës, më që ta gjemë një zgjedhje. Po është, në ato që ndërledhë, drejtoresha jonë edhe në njëra që shënë të regullu me institucionet komunale, do më thonë si staf, gjithjon staf civil, natyresha nuk mundet të morrit edhe kjo shpesherë në aspektin ligjor, ndikon në negativisht në planet edhe dëshira që i kemi për Dodonën, sepse jënë regulloret, ligjet e tila që të kufizojnë në start me rritë stofin rezident të Dodonës. Po kjo të është duhet gjendat një zhjithë tjetër, sepse të një gjithë jonë si staf civil, qoftë aktori, qoftë gjithë punësum të aty. U gjithë një form tjetër, me shiku, për shumë, dhe njëmë shumë i lumëtën që Prizreni ka rritë, është e teatrëve qytetit, cilë prej një teatrë që ka posë vëqë një punëtorë, drejtorin, kam rritë që komplet palati kulturës, e s'kam posë ata s'kendë vetë, kjetë komplet në kompetencët të teatrit, 6 punëtorë që kanë qenë të punësumë në palatë si staf teknikë, jonë të angazhu më aty mirë, po në tjetër jonë angazhu me njëra tjera, gjithë në aspektin ligjor, pra po thëmë, qoftë me linjë bugjetore që shumë solide për me punu si staf, me më ditet për uhtime dhe gjithë ato mirë, po jonë për me mirë është që në punësu 10 aktorë. Po prap, kjo të është, ajo është bo për mes kuvendit të komunal të Prizreni, se po thëmë shpesherë, nuk është që mungon vullneti, mirë po jonë edhe ligjet regulore, sepse gjithë shka që punësuat në Dodonë, logaritës i staf civile, normalisht edhe me norma ndërkomtore, nuk gudzan më rritë shumë numri punësume në institucionet shtetërore. Kështu që unë përbesoj që do të gjendët një formë, ta që kemi një model të mirë Prizrenin, me këshyrë që mu adaptu një ta formë në Prishtin, po shpresoj që njëti model të ashtë do të zbatojnë gjitha teatrët tjera që në qytetit që kanë metë në kushte shumë të fështira. Po thamë sot përveç Dodonës që ka funksionu, gjitha teatrët tjera kanë problemet shumë të mëja i kanë. Shtu që po besoj që të tanë mënë edhe aktorës që do të angazhonë, thjesht do të kënë shonësën të dëshmojnë vetën. Peja ka fillu me 7 aktorë, 3, po është prap edhe këtë procesi i punësimi të ju në ka disa probleme, po është përsoj që edhe tjetë do të gjithë dhe natyrisht të dona si një teatr që ka qene dhe është lider i prurjeve të reja, frymës të reja si një teatr i më alternativ që është në Kosovë, do t'i kjetë lecit më të mlaja, sepse në këtë farë njëre ne në Dodonë e kryojnë a publiku në sarmës teatrit. Sepse publiku i parë, kontakt i parë i individit është përmes teatri Dodona, bëhet informata e parë që marrë me teatrin e kukullave. Dhe thjesht çdo investim në Dodona është një investim për të ardhmen. Në prapëse ka që nuk shumë. Unë duat të flas pak edhe për atë që ndodhi dje, keni pasur një konferencë për media dhe keni bërë publike se janë prezantuar pra antarët e rinë të këshillit drejtues të teatrit Dodona, si prisni të jetë performanca e tyre, ndoshta një koment nga të dy, mund të kemi? Po, janë gjithë të më thonë kanë përvojit madhe në caj përket të atrit, përveç asajnat, më thonë, disa pritynët kanë edhe përvoj me punën me fëmi që është shumë e rëndësishme me saj përket më thonë, skenës fëmive, më thonë, skenës të atrit të kukullave. Unë besoj që kam më bo një pun e mirë duke ditë më thonë punën që kam bo dheri më tani antartë e këshilit është për tja përmendur edhe emrat është Jeton Budima, Dorentina Basha, Rebeka Qena, Artan Geca edhe Bekim Sele. Dhe për të një rezultate pozitive, besoj që edhe drejtori që do të ketë pun të me... Absolutisht, po prapë edhe këshilit më thonë është një mbështetës e politikave të atrit zhvillimit, po natyrisht që kjo të tjenë koordinim edhe me komunën, që sepse thjesht pa një linë bugjetore, pa rritjen e stafit, ne kemi probleme zhvillu të atrit.
Dodona më burë që është teatr që ka dy skena, mbi të gjitha që ka skena për fëmi. Kjo është ajo kërkesa që kom pasë edhe ma herë, thjesht du të rritë të kryot një linë bugjetore, të kryot një ansambl rezident, një numër më të mëdhë, atëre që të shka është ma letë, du të jetë dhe ma letë për menajmenti, po edhe për këshillin. Që që në ndërlidhu në të gjona me njona tjetërë. Unë uroj suksese, uroj që edhe drejtoresha të baj premtimet që dha, se do t'ju mbështes. Pa tjetër, është, teatri është shumë i rëndësishëm, teatri i qytetit, dhe më thonë, të dona, si që përmendi edhe drejtori, dhe më thonë, ka një histori të më bëjshme, kështu që është një ndër prioritetet e drejtorisë dhe kështu që do punohet maksimalisht që përmbushën kërkesa që i ka teatri. Faleminderit shumë, zonë Bukujevci, zotë Shala, faleminderit shumë që erdhët. Ju sënderuar.